Përshëndetje nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Duam të flasim për një masë që është në gojët e të gjithë qytetarëve, sidomos atyre që janë profesionistë të lirë, sot dhe bëhet fjalë pikërisht për ndryshimin e ligjit mbi të ardhurat, tatimin mbi të ardhurat dhe konkretisht tatimi profesioneve të lira si lidhur gjithashtu me politikën tatimore. Për këtë kemi ndenjën të kemi me një nga ekspertët kontabël më me eksperiencë të vëndit tonë dhe pikërisht me Zotin Artan Gjani. Zotin Gjani, përshëndetje misarë. Përshëndetje misarë gjitha. Zotin Gjani, ligji për katës dhe uzimi për gjithshëm nr. 26 i datës 8 shtator 2023 për tatimin mbi të ardhurat i Ministrisë Financave dhe Ekonomisë përcakton se pas datës 1 janar 2024, pra shumë shpejt, pas më pak se 2 muajsh, rreth 16.700 profesionistë të lirë të tillë sipas regjistrimit në Ministrinë e Financave do të tatohen me 15% tatim mbi fitimin në rast se ky fitim është deri në 14 milion lek në vit dhe me 23% të fitimit në rast se ky do të jetë mbi 14 milion lekët në vit. Çfarë nën kupton për ju kjo mas? Kemi të bëjmë me një ligj të ri i cili ka lindur sidomos dëshmëri që para shumë vitesh, madje ka drafti i parë i këtij ligji ka qarkulluar që përpara Covidit. Por për arsye që dihen, nga pasojat që pati Covidi në ekonomi, shtyrja e zbatimit të tij ishte një mas lehtësuese. Dhe ja tani ku jemi në janar të 2024-s futet në veprim ky ligj i ri. Për mendimin tim, ligji duhet parë në aspektin e rregullimeve të nevojshme që duheshin bërë ligjit të vjetër, i cili me thënë drejtën ishte një ligj i vjetër që në vitin 1994. Ishin bërë ndryshime her pas here tek ligji i vjetër, por sërish kishte hapësira dhe boshllëqe ku krijoheshin disa xhepa për të shmangur nga tatimi një trajtshëm tatimor. Pra, historiku ka qenë i tillë që po ta shikojmë në formën edhe një grafiku, tatimi mbi këto profesionet e lira, të cilat më së shumti janë bizneset vogla, pra profesionet e lira kuptohet që janë persona fizik të cilët punësojnë veten e vetë dhe quhen të vetë punësuar. Nuk flasim këtu për organizimet e formave të tjera të biznesit si që janë shoqëri tregtare. Flasim vetëm për ata që janë të vetë punësuar dhe profesionet lira. Historiku tregon që deri në vitin 2020, barra fiskale ishte e shpërndarë në mënyrë më proporcionale. Kishte diferencime, po ishte më proporcionale në aspektin e taksave dhe tatimeve që pagueshin nga të vetë punësuarit dhe biznesi vogël dhe nga korporatat. Po. Mbas vitit 2020, duke filluar nga vitit 2021, edhe për shkak të pasojave të Covidit, nuk e di kush mund të ketë qenë arsyeja, po mendohet që arsyeja mund të ketë qenë që ti lije pak hapësirë biznesit vogël të rikuperonte ato pasojat e periudhës Covidit. Ashtu, shumë prek. U përjashtuan nga tatim fitimi, u përjashtuan nga TVSH-ja, dhe çfarë ndodhi në këtë moment, disa individ profesionistë që ishin të punësuar në për korporata, e pan të arsyeshme të dilnin nga këto korporata si të punësuar dhe të fillonin të ofronin shërbim, tjetër shërbim që jepnin si të punësuar, por tashmë ta jepnin sikur ishin të vetë punësuar si persona fizik me faturë. Dhe ajo që ndodhi këtu ishte që duke ruajtur një limit xhiroje deri në 10 milion, ata nuk paguanin TVSH. Qeveria kishte përjashtuar tatimin e fitimin deri në 14 milion lek xhiro dhe normalisht të gjithë këto 16.000 biznese që thoni ju janë shtuar kryesisht në këtë periudhë. Numri ka qenë më i vogël më përpara dhe u krijuan shumë biznese të tilla, domethënë regjistrime të tilla të personave fizik të vetëpunësuar me profesione të lira, të cilët në fakt krijuan një grop në të ardhurat tatimore, kryesisht në të ardhurat për në detyrimet për sigurime shoqërore, sepse këto biznese, këto individ paguanin vetëm sigurime mbi pagën minimale. Po ta shikojmë këtë në aspektin e barrës fiskale, këto biznese të vogla dhe këto të vetëpunësuar kanë një barrë fiskale shumë të vogël, deri në 2% mbi të ardhurat e tyre vjetore. Ndërkohë që barra fiskale për gjithë format e tjera të biznesit, të cilët paguajnë dhe TVSH, tatim fitimi, sigurime shoqërore për punonjësit, tatim për dividendin, shkon mbi 15%. Që do të thotë,
7-8 herë më e lartë. Po, që do të thotë, për këtë periudhë tre-vjeçare ka qenë një diskriminim që bizneset e formave të tjera, në formën e shoqërive me përgjegjësi të kufizuar, kanë paguar tatime disa fish më lartë se sa këto se sa format e tjera të biznesit që janë të vetëpunësuarit. E them këtë fjalën diskriminim për arsye sepse dëgjoj shpesh nëpër diskutime të grupeve të interesit që ka përfaqësues nga profesionet e lira që thonë që ky ligj është diskriminues. Jo, nuk është diskriminues, diskriminimi ka qenë aty, madje shumë i dukshëm. Ky ligj po e zbut, nuk po e eliminon, po e zbut disi këtë diskriminim, duke e trajtuar të ardhurat nga vetëpunësimi si të ardhurat të tatushme, sepse janë të ardhurat të individit, dhe i taton këto ose në formën e të ardhurat nga biznesi, që është 15% përfitime deri në 14 milion dhe 23% de përfitime mbi 14 milion, ose e trajton në formën e të ardhurat nga punësimi, që do të thotë nëse një profesionist i lirë ka 2 ose 3 klientë, në këtë rast forma e punësimit prevalon kundrejt formës biznesit, të bërit biznes, dhe me të drejt, ligji thotë që këta persona, mbasi të zbresin shpenzimet dhe ushtrimit të këtij aktiviteti, fitimin neto nga aktiviteti i biznesit si i vetëpunësuar, do të përfshin të deklaratat të ardhurave individuale, e cila do të tatohet si tatohen gjitha pagat, sepse praktikisht është pagë. Pra, kur ti punon vetëm për 2 ose për 3 klient, do të thotë që është pagë. Dhe do të sigurohesh sigurisht të pagë. Pra, ky është thelbi i gjithë ndryshimit që ka ligji dhe unë këtë doja ta bëja si parantezë që të gjuesit ta kenë të qartë që të gjithë këto kundërshtime janë normale kundërshtimet e ligjit, sepse sa herë që ka ligje të reja të cilat kërkojnë më shumë taksa, është normale revolta për të mos paguar taksa më tepër. Por në kushtet kur kishim një diskriminim kaq të madh midis biznesit të vetëfunësuarve, profesionet lira dhe bizneseve të tjera, sot mbasi do shtronim çështjen a duhet i ulim taksat edhe për format e tjera të biznesit dhe t'i bëjmë një lloj apo do t'i sjellim dhe këta në të njëjtin nivel siç paguajnë dhe të tjerë taksa. A mund të arris informalitetin kjo mas, pra për këta 16.700 profesionistë që e përmendët dhe ju që janë të regjistruar tashmë si të vetëpunësuar, të mund të kërkojnë të kenë një mënyrë tjetër të statusit të tatimor për t'ju shmangur kësaj? Sigurisht që do ketë përpjekje dhe do t'i shofim. Disa prej tyre kanë filluar të fliten edhe që tani, si për shembull ata që kanë qenë të vetëpunësuar si persona fizik, tani do të kalojnë në një formë organizimi tjetër mbasi do regjistrojnë shoqërinë me përgjegjësi të kufizuar. Dhe në këtë rast nuk flasim më pastaj për tatimin mbi të vetëpunësuarit, sepse do tatohen si korporat. Kjo është një formë ndryshimi, po nuk besoj që diferenca midis të vetëpunësuarit me ligjin e ri dhe SHPK-s me ligjin e vjetër apo të ri nuk ka ndonjë diferencë të madhe. Na është e njëjta gjë. Një formë tjetër mund të jetë që në mënyrë që të krijohen këto, të prishet ky raporti 80% të ardhurave nga një klient i vetëm apo 90% të ardhurave nga më pak se 3 klient, mund të nxiten për të bërë fatura le të themi shtesë në mënyrë që të rregullojnë këto përqindjet, por edhe ajo nuk besoj që është edhe shumë kolaj e për të bërë, sepse duhet të kontrollosh edhe nivelin e xhiros, sepse do të tatohesh në fund me mbi fitimin. Kështu që format të tjera pastaj se di do të ata që do të tregoj praktikën si duhet kohë. A duhet që kjo masë e drejtë tatimore, sepse ju e thatë me shumë të drejtë që ishte më parë diskriminimi edhe pse flitet të ndryshe, por është paksuar me këtë masë, me këtë ligj të ri, me këtë ndryshim, për profesionet e lira, për të vetë punësuarit, është rrjet edhe tek biznesi i vogël në ndryshimin tuaj? Madje unë këtë do të përmendja si një nga propozimet që ka qenë gjatë kohës që është diskutuar ligji i ri. Një nga diskutimet ka qenë që tatimi progresiv të shtrihej edhe mbi të ardhurat nga biznesi. Pra, tatimi mbi fitimi për korporatat ishte edhe ai në mënyrë progresive dhe jo vetëm me 15%. Por të fillon të mbase me një shkallë të ullët për fitime deri në një mas të caktuar dhe pasaj me përshkallëzimin e rritjes fitimit të përshkallëzoj dhe norma e tatimi mbi fitimin.
E them këtë për arsye sepse ne jemi një treg i vogël në Shqipëri dhe në disa raste, dashje pa dashje dhe në forma jo ligjërisht të provuara, po ka monopole në sektor të ndryshëm, sidomos në koncesionet që jep qeveria apo dhe në disa shërbime që kanë bënë me të mira publike, ka kompani të cilat në heshtje kontrollojnë tregun dhe maksimizojnë fitimet. Dhe në këtë rast, jo vetëm me autoriteti i konkurencës, po edhe ligji fiskal duhet të rishikohet në mënyrë që nëse ka fitime përtej disa caqeve të caktuara, ata do të tatohen progresivisht me fitimin. Në gjykimin tuaj, masa e marrë para disa kohësh lidhur me mos pagimin e TVSH-s nga biznesi i vogël deri në vitin 2029, është një masë që duhet rishikuar? Duhet rishikuar dhe unë mendoj që përjashtimi nga skema e TVSH-s mbi bazën e vlerës ose të kufirit vleror nuk është forma më e mirë dhe më e drejtë. Unë mendoj që përjashtimi nga TVSH-ja duhet bëhet në lidhje me natyrën e biznesit, sepse duke përjashtuar një kategori të caktuar biznesesh, le të themi bizneset që ofrojnë biznese konsumatore për publikun, ushqimore, në një ushqimore, në një biznes i tillë, dhe jo mbi bazën e vlerës. Vlera 10 milion për mua është goxha e lartë, duhet të rishikohet në ulje, sepse krijon një ngërç në zinxhirin e vlerës shtuar midis në transaksionet tregtare. Zoti Gjani, ju jeni një ekspert kontabil me shumë eksperiencë. Në gjykimin tuaj, ky ligj i ndryshuar, a do të kishte nevojë sërish të ndryshohej në mënyrë që të ishte sa më i përshtatshëm me të gjithë kategoritë të konsumatorëve? Po, unë mbaj mend që gjatë diskutimeve të këtij ligji janë bërë propozime dhe ka një pjesë mirë propozime që nuk janë marrë parasysh dhe nuk janë reflektuar në këtë ligj. Edhe për sa kohë nuk janë marrë parasysh vërejtjet të tilla, kam përshtypjen që këto do të ditoj koha kur të fillojë zbatimi i ligjit. Por mendimin tim, përveç asaj që thash më parë për tatimin progresiv për fitimin e korporatave, unë do doja t'i bëja një korrigjim të vogël edhe në formës së tatimit të vetë punësuarve. Dhe sidomos ata që nuk i fusin të ardhurat si të ardhurat nga punësimi, po që i fusin si të ardhurat nga biznesi. Në qofse flasim që një korporat ose një formë tjetër organizimi shoqërimi përgjegjësi të kufizuar, përgjegjësia ligjore e aksionerëve kufizohet deri në masën e kapitalit, pra ata janë të mbrojtur për pasuritë e tyre individuale nëse kompania falimenton ose kalon në likuidim. Tek bizneset të cilat janë të trupëzuar ose të mishëruar tek individi, pra flasim për personat fizikë, personat fizik janë përgjegjës për gabimet që bëjnë në biznes, janë përgjegjës edhe me pasurinë e tyre individuale dhe familjare. Dhe në këtë pikë, unë mendoj që rreziku i të bërit biznes duhet të përkthehej në një formë kredie, në formë kreditimi, që të mos paguani tatim mbi të gjithë të ardhurën e tyre nga biznesi. Por le të themi, nëse do të tatoni me 15 apo me 23%, le të themi që vetëm 80% të tatimit të tyre do të tatoj me këto norma tatimore, kurse ajo pjesa e mbetur le të shërbente atij si një masë vetëmbrojtëse për të mbrojtur nga veprimet e gabuara që ai mund të bënte gjatë kohës ushtrimit të aktivitetit. Një lloj garancie. Garancie. Në rast se nuk jesën biznesi, të paktën të mos ketë në mbi jetesën e atij vet apo të familjes. Po, kjo duhet merr parasysh në ligj, sepse në fund të fundit ai ka dalë, po bën biznes, ka marrë një rrezik dhe të gjithë e dim që bizneset shoqërohen edhe me rrezike të ndryshme, të cilat mund të shoqërohen edhe me detyrime kundrejt palëve të treta për veprime të gabuara. Tjetër gjë që do thoja ishte edhe ligji përjashton ato profesionet të lira, pra të ardhurat nga biznesi nuk konsiderohen si të ardhurat nga punësimi, për ata profesionistë të cilën shesin shërbime
jashtë territorit të Shqipërisë. Nuk besoj që është masë drejt, për arsye sepse në fund fundit flasim për kontribute notatime dhe mbi bazën e kontributeve të gjithë konsumojmë ato të mira që na vijnë nga sektori publik. Edhe këta që shesin shërbimet e tyre jashtë territorit të Shqipërisë, në fund fundit jetojnë në territorin e Shqipërisë, përdorin rrugët tona, shërbimin spitalor, sigurinë e gjitha, kështu që edhe ata duhet të jenë kontributor. A mund të jepet edhe atyre një masë lehtësuese? Kjo ngjelet për të diskutuar, por përjashtimi i total është i padrejtë. Sot Gjani, faleminderit që ishim ne sot në Realitete Ekonomike. Faleminderit dhe juve. Të nderuar miq, faleminderit që na ndoqët dhe miropafshim në takimet e ardhshme.